nuk janë pa një kohë gjatë, lufta i kanë da, kanë pësu humbje të dytë. Shumë vështirë me mendu për shembull një sen që ai ka arsye shumë të forta se kjo ka ndodhur një me ushtarët tanë mas luftës. Ka pas momente që me të vërtet janë prek. Ka pas momente që me të vërtet janë prek. Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. Close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. And push me up against the wall. Young tuck girl in a push-up bra. Falling all over myself to lift your heart in case you're here. 'Cause with the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. Rreth filmit gjithçka ka fillu kur jemi taku me Burimin në Prishtinë dhe Burimi ma ofroi skenarin, e lexova disa herë edhe më pëlqej shumë. I punum shumë i mirë, ngjarje shumë e mirë, aktuale, ndoshta kam e qenë një kohë gjatë. Skenari më pëlqeu prej startit, prej fillimit. Edhe qëllimi im ka qenë të koncentrohem në atë që si t'i gjej situatat, apo më mirë them, ato gjendjet emocionale të cilat e përshkrojnë karakterin e Malës. Skenarin e ku marrë para një 2 vjete, Adri ma ka thonë edhe më ka thonë një shok jam i Prizrenit, më ka thonë me zgjedh një aktore, me këshyr m'ja dhonë skenarin, dikojna me lexu edhe këshyre lexoj edhe tani më kallzon. E mora, edhe e lexova me njerën, të mendu që është puna me njerë mu kry, nëse më pëlqen, ose nëse s'm pëlqen, mi thonë po ose jo. E lexova me shumë interesim skenarin, edhe më pat pëlqy shumë, i pata tregu Burimit për disa vërejtje të voglat, për disa propozime të mia që i kisha dhënë lidhje me skenar. I kemi përfill sigurisht. Pak më tepër kemi punu në personazhin që e luajnë këtë film, personazhin e tregtarit. Po edhe në general, në skenar kemi punu bashkë, kemi diskutu të paktën bashkë, edhe pse ndoshta kërkesat e mia nuk janë përfill deri në fund se regjisori, bën duhet. Shkon, skena 23, kodri 2 hera 3. Aksion! Njerëzit e pa njoftur nuk hinë shpejt. Mal, a jetoj pa vetën ku jetu? Po m'pijet qafa në këtë shtrat keq, e ti edhe ma keq po flenë në tokë. Pasi që Mali është një personazh i cili është më i ngurtë, është më i tërhequr, është më i mbyllur në botën e tij që e ka, në mal që e bart atje. Kjo e don shumë djalin e Axhës, po e ka një farë raporti me ato, man si një farë distancë, edhe i marrohet atij, edhe një farë i tutet, ka respekt shumë për Malin. Mali është një tip i mbyllur që nuk mundet me komuniku me njerëz, me vetë faktin që ka vendosur me jetu diku në mal, vetë.